Do të kemë në fakt një lidhje shumë interesante me një shqiptar të suksesshëm edhe në frontin e parë kundër pandemisë. Do të flasim me Kristo Papan, mjek në Royal Brompton Hospital në Angli. Do të flasim për situatën pandemike në Angli. Do të jetë në fakt shumë informuese e gjithë biseda që do ta bëjmë me Kristo Papan. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, mirëmëngjes. Kënaqësi e veçantë t'ju kem drejt për drejt. Për ata që nuk ju njohin, kush është Kristo Papa? Unë jam një kardiokirurg, që punoj aktualisht në Londër. Kam 2 vjet që kam ardhur këtu. Kam mbaruar specializimin edhe gjithë edukimin tim si doktor edhe si kardiokirurg në Itali, në Universitetin e Veronës dhe Universitetin e La Sapienzës. Kam punuar për një periudhë në Gjenevë në Zvicër, edhe tani kohët e fundit jam në Angli, punoj këtu në Royal Brompton and Hereford. Janë dy spitalet më kryesore të Londrës. Dhe jeni nga Shqipëria? Jam special. Jam origjina në Vlora, po i rritur në diasporë. Mezi po prisim, kam përshtypjen edhe ju sikur ne shkojmë në Vlorë këtë verë apo jo? Vlora është vend i bukur. Jemi mirë pritur. Flasim pak për pandeminë. Ku është Anglia? Aktualisht është në karantinë njerëzit që udhtojnë për në Angli. Si është gjendja aktuale me masat? Gjendja aktuale, përsa i përket dhe në spital, po dhe jashtë ka lëvizje me kufizime. Në spital gjendja është nën kontroll. Ne aktualisht jemi të një nga 4 spitalet më të mëdha të Londrës. Gjendja është nën kontroll, nuk ka asnjë lloj problemi për momentin. Numrat janë shumë të ulta. Normal që qeveria ka marrë ato që janë masat e prevencionit që mos të ngrihen prapë numrat edhe të jenë të larta, po besoj është një gjë më se normale që këtë moment, na që kemi një përmirësim të gjitha shtetet, besoj që është një prekaucion, ta quajmë, i mirë që qeveria ka marrë. Po besoj kjo gjë shumë shpejt mund të ndryshojë për arsye që numrat po ulen shumë shpejt. Dhe ju po shihni, të themi, dritë në fund të tunelit, jemi duke e mundur virusin apo ende duhet të presim? Unë po flasë në eksperiencët të personale, pëse se neve duke qënë kardiokirurg, jemi në frontin e parë, pëse se shpeshe terapia intensiva jona edhe operacion që unë kryoj këtu në Angli, janë të lidhur me COVID edhe kemi gati në 10 ditë, jemi ditë për ditë me atë që quhet COVID-19. Besoj që jemi në një fazë që ka përmisim edhe virusit si kur ka umbur pak virulencën e saj, e mund tjetë një, kjo është një faktor pozitiv. Po unë do kisha një kaucion të shikonim si do venin dhe në tetor gjendja aktuale në këtu në Angli, po dhe në gjithë botën. Ndërko, ka shumë lajme në flakë që flitëm për vaksinën e për gjërat në gjashme. Ku jemi në këtë betej? Aktualisht, Royal Brompton punon me Imperial College, është Oxford University. Jemi në një fazë të fillimit përsa e përket vaksines. Duhet kohë, duhet testime, duhet bërë ato që quajnë clinical trials të vaksinimit. Edhe besoj kjo do marri pak kohë. Tërko, në shtetë bashkurat Amerikës ka një javë që ka filluar të përdorët terapia, që më fakt ka qenë është përdorët dhe kunder ebolas. Po ndodhë kjo dhe në spitalet e Londrës, apo ende nuk ka filluar të aplikohet kjo terapi? Neve jemi në inovacionin e fund teknologjisë i Londrë, për dhe si Angli. Në përgjithësi është në hapat e para, kjo mjekim, na që po shikohet gradualisht çfarë mund të jetë benefiktet përsa i përket pacientëve tanë. Neve aktualisht që punojmë edhe në reanimacion, edhe në terapi intensiva, kemi lloj-lloj mjekimesh dhe plan terapeutik që po bëhet,
në bazë të kolegëve. Nuk u fsheh që këtu ka qenë një ekip shumë i mirëfill, pse se kemi pasur gjithë kolegët për sa i përket pneumologët e Imperial College Researcher, të gjithë që kanë mbështetur secili në fushën e tyre, edhe kemi qenë gati 120 kolegë të përbashkët duke punuar në një kondicion shumë të vështirë, edhe besoj kjo ka qenë një sukses për sa i përket kësaj situate shumë të vështirë që neve për të parë po ndeshemi. Mase neve që vim pak në vendet ish komuniste, jemi qik më të mësuar me këto situata qik si lufta kimike, biologike, na që kemi qenë pak në regjimet komuniste, edhe kjo nga ka bërë qik më fleksibel, besoj. Ndërko, besoj e keni ndjekur sa do pak situatën në Kosovë dhe Shqipëri, si me ndoni se kanë menaxhuar këto dy shtete me pandeminë? Unë besoj që e kam anxhuar mjaft mirë situata, besoj që ka qenë një masat që të dyja shtetet kam marrë kanë qenë të mira, po mos harroni një gjë që edhe popullësia që kanë të dyja shtetet bashkë janë gati 5 milion. Në vendet të mëdhaja, si shtetet e bashkuarët e Amerikës, si Gjermania, në fakt edhe popullësia është më e madhe, edhe për këtë arsye ka pasur edhe më shumë raste, testimet, edhe shpesha ka qenë dhe humbjet e jetëve. Aktualisht në spitalin ton, neve kemi pasur rreth 250 pacient COVID, flas për reanimacionin edhe për ato që janë pavionet. Edhe ka qenë një numër goxhaj kontroluar për sa i përket edhe mjekimit, po edhe suksesit. Shumë pacient kanë dalë në reanimacioni, kanë qenë në për pavionet për një periudhë në observim dhe kanë ikur në shpirat e tyre. Do të thonë, është e vërtet që është një luftë e madhe, po duhet të jemi edhe pozitiv. Që doja dalim. Nëse mund të drejtoni pak kamerën që të shohim më mirë, doktor, dhe më intereson fakt në një përvoj në spitalin që keni me pacientet me COVID, në një përvoj interesante, sidomos në fushën e kardios ku jeni. Shiko, një gjë shumë interesante që ndodhi para 5 ditësh, neve bëm një transplant mushkërie bilateral, edhe pacientja është vetëm dy raste janë bërë aktualisht. Një rast është bërë në Itali, që ishte një djalë 18 vjeç, që kishte COVID pozitiv dhe ata i bën transplant. Ne jemi rast i dytë aktualisht që po bëjmë në një pacient që ka pasur më përpara COVID, edhe ai pacienti na që mushkëritë e tyre ishin komplet, nuk ishin më funksionale, u krye një doppio transplant mushkërie me sukses. Pacientja është një vajzë 25 vjeçë, edhe aktualisht është në reanimacion, po rekuperon, është zgjuar, edhe po ka përmirësime për ditë. Do të thënë, në fushën time, sidomos kardiokirurgia dhe kardiotorakokirurgia dhe transplantet kanë qenë në linjën e parë. Shpesh kemi pasur nevojë neve si kardiokirurg të japim atë që është një suport me një makinë zëmër mushkëri, që ajo që quhet ECMO, edhe kemi dy tipe ECMO, do të thënë që është arterovenoz ose venovenoz, edhe kemi përdorur shpeshe këta pacientë që kanë qenë në reanimacion, kanë pasur nevoj për suportin e ECMO-s. Aktualisht kemi gati, ne jemi 1-400 më të mëdhaja të Londër, të Anglisë, spitali ku punoj, dhe kemi gati rreth 22 pacientë që janë në ECMO. Faleminderit shumë, doktor, ishte kënaqësi e veçantë që ju pata drejt për drejt. Rast tepër interesant ky me këtë transplantin. Natyrisht uroj që mjekësia të avancojë sa më shpejt edhe të arrijmë. Unë besoj që kjo eksperienca e tona si kirurg jashtë Kosovës dhe Shqipërisë do ishte një besoj një gjë e mirë që të sjellë si eksperiencë në Kosovë në të ardhshmen edhe në Shqipëri. Me vështirësitë e saj, se kuptohet që Kosova dhe Shqipëria kanë akoma nevojë edhe për ndihmë ekonomike, por edhe për një zhvillim, po besoj do të jetë një gjë që
Shumë pacienta Kosovë, më kanë kontaktuar. Edhe i kemi dhënë ndihmë konsultative. Faleminderit shumë doktor Kënsi Veçan që u pata drejt për drejt. Ishte kënaqësi.